Evalija kësa humbje në dytë radha, si kurse kundështari kësa e skuadre në këtë ciro, Trepça shënë e fitore në dytë me radha. Ndeshën e kryo qytet nisi me rojtë e barabartë, por me kalimin e minutave, Trepça filloj të marë iniciativën. Në 30 minutat e partë të takimit, Trepça kryoj disa gjysme rastet të cilat nuk u shfrytzuan. Me që të atër loja më e mirë kësa e skuadreje, sot rezultat në minutën e 35. Sulmues i shpejt Enes Zabërgja, shënoj për e përsin e një koli për skuadrën Musafire. Trepça ka mundur të atifishoj avantajën e vetë se para përfundimit të pjesës e parë, kur Emin Balici pati një mundësi të mirë për të shënuar në minutën e 22. Por goli mungoj dhe kjo pjesë loj mbyll me e përsi minimale për ekipin Musafir. Trepça edhe në pjesën e dytë pati një rast ideal për të shënuar, por Enes Zabërgja kësaj radhe nuk ja dori të shënon të golin e dytë. Në anën tjetër, Evalija ju afrua barazimit me rezultatit në minutën e fundit të takimit. Mirpo gjuajtja me kokë e qendërmbojtësit Dardan Jashari u ndal në shtyllën e portës e Musafirëve, dhe në këtë mënyrë Evalija mbeti pa pikë në takimin e fundit për edicionin vjeshtor.